është për mu është i dyshin. Ti në atë kohë ti mi thanë ato në Serbi, dhe ti me të liru, të vetëmën për atyre, për 178 që kanë vra, për gosëve politikë për luft, se nuk e liru në Ukshinhotin, në zorën për burgit për mos me pështu, e kanë zarë dhe e kanë vra, njëru që i pengon. Se e liru në Rugovën, se shkoj atje në Serbi të Miloševići direkt në presidencën e ti, me pi viski me to, me pi cigare me ato, se Kelmendin, avokat Kelmendin me djemë, se e vrajten, këtë jetën në Gjakovës, se njerëzi që kanë pegu i kanë vrapë, se njerëz, edhe Rugova gjatë kohës luftës, dul haptës, nuk ka kulfarë ushtërije shqiptare Kosovës. Kjo është ushtëri, kjo është dorës gjatë në udë bësërbe. Për që ta na kemi met 20-25.000 ushtarë ma në maksimum që kanë qenë të ushtërisë shqiptare të Kosovës, ato me talë në krejt edhe prej krejt botës, edhe prej krejt Kosovës, si kurse nishë bashkan gjitë, edhe jo më bashkan gjitë, si kurse ta mos të kishë thënë këto fjalë Rugova, presidenti Rugova për në atë kohë, në kohën e fundmarsit, kur Femila Drovci ka dalë Lapushnik hapta, se kanë dalë autobusin e Raovecit, edhe që këtu i kanë shkrujt gazetarë, që UÇK-ja po lufton, po kontrollon teritoret, ti pse s'po del më bo komandant suprem i UÇK-s, ka thënë nuk ka kur farë ushtri qërimtar, ata janë dorë as gjatë në udhë sërbe. Vetëm këtë mos ta kiston, vetëm ekziston, po unë nuk jam i njoftën. Kur gjatë tjetër, Kosova kish pas 300-400.000 ushtarë, me të vërtet, që krejt bota shqiptare që kanë qenë përëndim, që na i kemi 3-4 hise shqiptarë në përëndim, asë një hise nuk kemi qenë në atë kohë, sa kemi qenë 3 milion në Kosovë. Na kemi 12 milion shqiptarë që janë për jashtë. Sikur se ta kish përkra presidenti Rugova UÇK-n në atë kohë, na 300.000 ushtarë shëmbo, edhe me financë sa dush, ta manë me mujtë Serbin edhe dejtë e nishi me shku. Edhe me mundësit e tona, hiq pandimën e natës. Masanaz? Po, qështu fakti janë, na nuk e kemi humë vetëm këtë luft shqiptarë. Si do të përfundoj procesi i Gjikovës? Që, Sadri, vetëm pak. Unë kam respekt të jashtëzakonshëm, po edhe meritojnë, jo pse e kanë çdo ushtar që ka pushkën kundër okupatorit serb. Për çështjen e luftës, për luftar, po flet. Edhe është dëshmitar i ngjarjeve të vërteta në terren. Nuk kam çka të shtoj. Vetëm një po them. Fal dëshmorëve të Kosovës, fal herojve të Kosovës, Kosova është pall shtet i pavarur dhe kena fitu lirinë. Mirë po, s'do të thotë kjo e ceku pak më herët disa çështje, po them e fajsoj, kundërshtoj, është e drejta e tij në gjithë neve, me dha mendimin ton. Mendimin ndryshe duhet më respektu ndaj tjerëve. Duhet më vlerësu. Mirë po, mund kemë drejtë mos më pajtu. Me dhoni mundim tjetër, me argumentu, me fakte, me argumente. E ceku pak më herët çështjen e ushtarëve shëllimtar të Kosovës. Mas lufte, mendimi im është që çdo qytetar Kosovë ka respektin maksimal. Unë jam nga jashtë. Qa ku mujtë me vërejt, unë nuk imi pranishëm, ushtari shëllimtar i Kosovës, as nuk s'ka mu akuzu, as s'ka mu fy, se nuk e len historia, nuk e len vepra. Jetë lutë në ndëgjova. Unë e fakturimi pranishëm. Se tu qka ke bo për ushtarë, jo ti edhe me na ofendua jo diçka tjetër, do dalish që je dikush tjetër. Ama qka ke bo për ushtarë, sa ushtarëve i këndi mu? Sa ushtarëve i këndi mu? Për të rëgoj sa ushtarë ti ke marrë 17 vite që s'kim pas as një të arme, as një të arme na, edhe jemi të familje. Qfar shtetë? Ja, jetë lutna. S'kemi më shtetë? Jo, shtetë na, 12 tjetër e kemi shpa. Gom, shtetë na nuk kemi sa sot. Unë ndëgjova, lem, qërë është një... Unë që shtetë nuk kemi, ala, na kemi pas veç për shtetet e tash. Unë për të leja me full, sa duhet për ndëgjaj. Po, për ndëgjaj, po. Dhe qërë, duhet mi kuptu qështje. Po? Duhet mi kuptu. Edhe unë s'ka flasi që ndrëja sa, unë s'po të kontrashtoj. Lutna. Mirë po, mas lufte, që ta luftar të në kanë formu shtetin, e kanë formu. Po? Apo flasën për shtetin e Kosovës? Jo, kanë formu 2008, nuk i kanë formu 2008. Po nese lufta është ditë mas 2008.
prap me marrveshjen e atynve që na ka shtiru, jo na. Po normal. Ata kishin invitu na, që s'tash unë, na kish përkran rrugova me 300.000 ushtar, atëherë s'kish ardhur NATO hiç, kur kishin marrë 300.000 ushtar. Që ta 70.000 shpijunë ma, kishin para se ma na dhe kur as zogitin, as voc kishin guxu me lan. Ky po do të thonë që me pas vitu vetë kur ma ndryshe. Po normal, që ashtu është po. Ja mirë po. Kemi çu shpijuna, po unë tha, kemi në luftë dhe kemi çu. Ja për statusin e ushtarit. Nuk kemi qenë na ata që kemi fitu luftën vet. Jo fakt, është shumë e vërtetë. Na akuzu për mu akuzu veç na. Veç neve na kanë akuzu për çdo sen. Ama na se kemi fitu luftën vetë, kanë qenë shumica. Që ata mërmenja ty? 98% kanë qenë kundër në që ka. 2% kanë qenë ushtarë. Sa ushtarë për apresish, si komandant? Unë për të rëgoj 25.000 ushtarë janë përfshirë që për mu meritojnë si mas meje, se do pe zvoglojnë shumë pak, do perisin shumë. Po në si mas meje që unë sa i kam njorit e mija, 25.000 luftëtarë, veterantë luftës duhet me pas. So janë ndalin dhe rumë, so dullet? Nuk e di, as njoni se din, as njoni s'pi para qëtë fletë regjistrat, inë cilën doa, inë ku dush ti, nuk i gjenë ti regjistrat e ushtarve, veteranëve, ushtarve, sa vete janë. Ata veç me pasina, si do të përfundoj, po? Si do të përfundoj? A dolë me se ime minutat e fundit, pasanat? Dikush po të 70.000, ama unë po të rëgoj që nuk dhirë. A dolë me teknitim tjetër, si do të përfundoj? Si me ndonë që do të përfundoj procesi i gjykatës të Haugës? Edhe ako mos i më shbë gjykata Haugës, që shpëthojnë? Qërë, unë shumë qështi i meta bërë që më duke, jam më drejtu, mu me përkërojnë da unë për thëmë se neve, kur flasin njerëz me neve, s'në shajnë. Po. Ama me në ndimu, s'në kanë ndimu. E vërtet, po. Rikthejme, po, që mos Vlerën me të tërgu 17 vite kemi qenë pak kur gjallë. Ja, ka fjallën kështu përgjithsi. Kush i ka marrë 100 ushtarë, me ndimu ka 100 euro. Kur kush? Dikush. Qërë shteti është dashur edhe duhet që statusi ushtarë me qenë dinjitos. Ato fajtori ka e organizatë, unë mendoj, e përmenet me ta bërqë. Kur tha shumë e vërtet që kur kanë ardhur dëshmitarë, jo vetëm tash, por edhe kur ka qenë dëshmitar në tribunalin ish Jugosllavi të Miloševiqi, njerëz që kanë përjetuar një torturë, katrahur, humbet njerëzve, nuk kanë qenë trajtuar që të ndihmuar nga institucionet. Unë kam pa kundërshtar të tjerë nga Serbia, edhe kanë ushtruar genocid, edhe kanë vrarë, edhe kanë masakruar, edhe kanë qenë përgatitur nga institucionet e shtetit. Mori ka mbrojt nuk i ka liru ata që kanë kujtë mu danu si ka liru. Unë tash, kit aspekt, për pas institucionit shtetërore, jo la pak përgjësin e organizatat dole nga lufta, se kanë formuar një institucion të përgatitur nga njerëz profesionista.